si pas me dini tim që di që u bë shpejt, më thënë. Mu më duke që u bë shpejt edhe nuk u bë nga ana e eksperte, si që duhet, konkretisht si pas me e prej katedrës juridike. Por bë nga ana e politikatëve, për fatë keqë me doj, dhe me doj që ka shumë mëgesa, po sa që lishë është mëgese të është quajtur bombat, që mos jenë ma prova. Që është kundërshtim edhe me gjykatën e Strasburit, praktikisht, si pas me dëmi tim është një ndër mëngesat më të mëdha.